83% e raste vetëreja me koronavirus dhe 89% e të hospitalizuarve janë të pavaksinuar. Kështu njoftoi Ministria e Shëndetësisë, e cila e publikoi analizën e të vaksinuarve nga periudha 6 deri më 26 gusht. Të vaksinuarit llogaritën persona që janë të imunizuar me 2 doza dhe kanë kaluar të paktën 14 ditë nga pranimi i dozës së dytë. Në periudhën prej 6 deri më 26 gusht në territorin e gjithë vendit, 17.020 qytetarë kanë rezultuar pozitiv prej testimeve me Covid, prej tyre 17% kanë qenë plotësisht të vaksinuar, respektivisht 2.924 persona. Është numër i madh i qytetarëve të pavaksinuar të cilët janë infektuar me Covid-19. Sipas statistikës për 3 javët e kaluara, 14.096 qytetarë, gjithsesi 83% e personave pozitiv nuk kanë qenë të vaksinuar. Përqindja e të hospitalizuarve të cilët nuk janë të vaksinuar është 89%, ndërsa 11% e pacientëve të shtruar janë plotësisht të vaksinuar. Si pas analizës, vdekshmëria tek personat e pavaksinuar është në mënyrë drastike lartë. Në një periudhë prej 3 javësh në territorin e vendit vdiqin 276 persona me COVID-19. 246 pacientë vdekur nuk ishin të vaksinuar dhe vetëm 10% prej tyre kishin pranuar vaksinën. Autoritetet shëndetësore gjithashtu informojnë se është vërejtur rritje e shpejtë e reinfektimeve me COVID-19 në periudhën prej 15 deri 22 gusht. Instituti i Shëndetit Publik, duke analizuar situatën javore epidemiologjike në vend, ka zbuluar se në një periudhë prej një jave, 54 persona që dikur ishin pozitiv për COVID-19 u infektuan përsëri me virusin. Dersa duke analizuar situatën që nga fillimi i pandemisë, që nga 22 gushti 2021, një total prej 351 rastesh të reinfektimit me virus janë zbuluar në vend.